Por gjithsesi, si duket se Vladimir Putin mbietoi edhe një herë, po sa i fort doli ai qoftë në pushtetin e tij të brendshëm, në perceptimin që vetë rusët kishin për fuqin ushtarake, por dhe politike të Putin, por edhe në arenën ndërkombëtare. Në 23 vitet e fundit sa është në pushtet, si president apo si kryeministër, nuk është me rëndësi për sistemin rus, Putini kur nuk ka qenë më i dopt. Do me thënë, pare dy ditësh pam një Putin të dopsuar, një Putin të poshtruar, një loj kryengritje, një far rebelimi shumë interesant nga ky grupi Wagner, i kryesuar nga Yevgeny Prigozhin. Edhepse kryengritja në vetvete dështoi, ajo nuk është edhe që dështoi, se ta kemi parasysh që në deklaratat e ti Prigozhin asnjëherë nuk bëri thirrje për rrëzimin e vet Putinit. Problemi ti ishte sidomos me njërzit rreth Putinit, dhe sidomos me ministrin e mbrojtjes Shojgu. Dhe me thënë, dhe i filloj atë farmashimin e ti interesant drejt Moskës, por relacionet, ta kemi parasysh se relacionet në mes pushtetit rus dhe në këtë rast Wagner, grupit të mercenarëve Wagner, janë thjesht relacione transakcionale, monetare. Dhe me thënë, u bëhet qartë që vetë kontrata e liderit Prigozhin përfundonte në fund këtij muaji. Dhe kjo është thjesht një kalkulim mafiozësh, një marrëveshje mafiozësh për të zgjat, ose për të zgjat kontratën, ose për të kryer llogarit, për të përfunduar llogaritë financiare mes tyre. Arben, ka pasur edhe diskutime se mund të ketë qenë edhe një loje Putinit ndoshta për të eliminuar disa nga njerëzit. Gjitha apo jo? Sepse ishte shumë e rëndë për të qenë një loj. Mund tjetë. Besoj që kjo do të bëhet e qartë në javët në vazhdim. Për momentin besoj se si ne si analist apo si politikë bërës në përëndim në përgjësi në Evropë, thjesht mund të spekulojmë. Mua nuk më intereson që të spekulojmë. Besoj që kjo kryengritje kështë diçka të vërtet në vetë vete. Dhe ajo që mua që ka më intereson është që të regoj fragilitetin, të regoj dopsi në sistemit për së brendshmi. Dhe me thënë, t'i kthehemi asaj analogjisë Havelit, për nga jashtë duket një strukturë e pathyeshme, po nga brenda është te e të thyeshme. Dhe vjen një moment i tillë që e gjithë ngrehina bjen poshtë. Putini, në anën tjetër duhet të jemi, ta kemi parasysh që Putini tashti është qartëzi një bish e plagosur, është i dopsuar, regjimi është i dopsuar, ushtria është më e dopsuar, por pikrisht parasysh se është i dopsuar, besoj që ekziston edhe një rrezik i për shkallëzimit të më të tjeshëm të situatës si në Rusi, por poshtë edhe në Ukrainë, por ndoshta besa edhe në Bielorusi, për arsye se si që dim, Prigozhin pastaj si destinacion të radhës e ka Bielorusin, dhe nuk besoj që ai pastaj do të pensionohet diku në një dasha dhe të bjell patate. Sigurisht, normal.